Të gjithë mësuesve dhe nënave shqiptare kudo që ndodhen nga stafi apartamentit 2XL, ju uroj gëzuar festat. Gëzuar 7 marsin kudo që ndodheni. Zonja dhe zotrin, një serët në apartamentin 2XL. Ky është një spektakël ku aktorët janë pas skenar. Aktorët vinë vetëm tim në histori, datë që urojnë në kupje. Është një spektakël i bazuar në improvisimin dhe nismërinë, pasi aktorët kanë të ftuar surprizë. Zonja dhe zotrin, le të prezantohet trupa e apartamentit 2XL për të sezon. Filloi me një super femër. Zonja dhe zotrin vjen e glen, ja praku i mamba e aldia. Egi gëzuar 7-8 martin. Egin e kemi dhe mësues. E kemi dhe zonjë të rëndë të ndëruar. Mish, kalojmë tek një tjetër vaj. Zonja dhe zotrin vjen nga Korça, Petrina. Lani kalon e mbogë, Petrina. E kemi aktorën më të re. Mirë. Bas Petrinës vjen e nuk mund të mungoj një superstar. Zonja dhe zotrin, ajo është e kërkuar në gjithë pasarelat botrore. Angela Martini i Vinanas. Zonja dhe zotrin, me emocion të madh tras Erdi Vajko. Pionde, e pare si shtuesme, super sexy. Zonja dhe zotrin, vjen Alvaro Fonso. Akur, flokët e ti janë si filmi bat me erën. Zoja dhe zotrin vjen a i, shkodrani vetën në trek, Ina! Të gjithë të ndoni që do ju të juni. Panseri, ton që është me origin nga Gjermania, ka jetuar atje për pak kohë. Është një aktor që i ka dhënë shumë skenën shqiptare. Tashmë janë bërë rreth 4800 premiera në teatrin kombëtar, në teatrin e Metropolit, në diaspor, në rajon dhe më gjërë. Ai nga i cili pritet zgjidhja e konfliktit në Krime. Zoja dhe zotrin, vjen krau i djathtë Vladimir Putinit, rusofili. Ai që tashmë e mori vesh që është origjin nga Rusia, vjen Julian Deza. Dhe sigurisht që Juli, si një gentleman që është, ka të ndule për gjitha zonja që kemi këtu. Juli, mi afton me edukat, më të dalit të origin. Ha. Një sekund me turi se... Urdërori, ti ndajtë të salule se këto aktorët... Sërë kishë për aktorë, më pas se me t'jo! Sërë kishë për aktorë! Ti ndajtë të salule... E, ka morë. Një pjak t'i zotërin su se t'ashtë kalule dhe i, për të parëse. Urdëro. Hajde. Ma thiri që ka t'gocën atje. E dini që është motra Albanos, shikoni motra Albanos. Ajo me kacurela. E, dalon nga flokët, e. Mirë. Po gruan ku e kema? Urdo, kush? Gruan ku e kema? Gruan! Po sot është dita gruas, unë jam beqarë sot që. Mirë, në regu. Urdo. Leri thojtë sot. Urdo dhe ti. Urdo. Gëzuar, migra! Atjere. Ai është një personazh i cili mjet botërisht për tiparet e tij të theksuara, sepse fytyra e tij merret her pas here si mjet studimi për të parë perfeksionin që mund të arrijë në këtë. Zonja dhe zotrin vjen aktor i maskuar. Askush nuk e di origjinën e tij, din vetëm që ai është i maskuar. Jam shumë aktor, në fakt, mirë, nuk ka nevojë për prezantim, ajo është Vinciani! Vincian, mirë, bakë Vincianit, me da të temë që është nga Puka, vjen një vajtë nga Pepelena, soja dhe zotrin, vjen Tubi! Atere, ajo që... Ajo që duha të teksoj është fakti që Erblin vjen nga jeme origin,
Borshi. Nga? Nga Borshi. Nga Borshi. Dhe nga Tropoja. Një sekund. Kemi nga Borshi, nga Tropoja. Mamin kam nga Tropoja. Mamin nga Tropoja. E Egi është me origjin nga? Çek. Nga Çekia. Juli është Shkodran. Petrina është nga Korça. Ina ti e nga? Dursi. Ka një orë që thotë, mos e thuaj, mos e thuaj. Njeriu i panjohur, mos e thuaj. Është njeriu i panjohur është me origjinë të panjohur. Visjani është nga Puka, Tubi është nga Tepeleno, Albano nga jeti Albano. Nga Tropoja. Nga Tropoja Sarajevo. Mirë, një duar tërkite për trupën, gëzuar 7 martin. Dhe besoj që do jetë një puntat spektakolare. Largojnë gjithë aktorët dhe skengjën e vetëm Juri dhe Albano, sepse fillojmë zyrtarisht apartamenti 2XL. Gjithçka bëhet e vështirë. Ka njëri që thotë mos e thuaj, mos e thuaj. Ato që cikletosin, më mbyllni komunikim me sallën. E, o Jul. Urdo Albano. Lër bilardon dhe lër drogën. A dole rrugëve sot morëm. Po, po ishim bolle këto 68 vjeçë me son. As Greqia nuk ta ka hequr fiksimin për Albanon. Ishte i fakt ishte një trafik i mërshëm pavarësisht kësaj. Ishin ca gjashtë 72 vjeçë fundi deri këtu. Tona, gratë tona apo jo? Kush është? Jemi musliman, jemi musliman, nuk duam të. Na çoj atë jo vajt. Nuk vajt. Të gjeta! O gote, na i fe gomit, jo. Ka bej qik më rrë. Albano mu. Që në më në në ho. Qa është kjo mu? Mos, mos, qa... Si, si. Si. Bo se vizë më! Dashuria jetës time! Dashuria jetës tënde? Vajza! Vajza! Vajza, qisalo pak, qisalo! Karamelaci mu! E! Vaj, qaj jeni juve, kusove zemë kush? Ime gjenega të dhe iso! Jul dhe Albano, keni parë shumë telenovela kote e fundit. Shto ka që për budala, kto e moja zhena! Kto e moja zhenka! Kto e moja zhenka! Jam gruaja jetës të ndëve! Pa thuaj dhe një greqis tjetë? Ime gjenega të dhe iso! Kto e moja zhenka? Prus balta kara da i! Ardal gjyk me këta shqitra, anate, pësi vëtë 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 mamaja rrënë bardu. U shtukat në atë shkubu më atë. Në, para që vizhi makë. U prusu prusu. Para që vizhi makë. O ti vajtë, si kira gabim e vajtë. Je, je. Për kohë në tende. Nuk ka mund t'jo, duqa dashurin e në s'kua dusio fare. Unë kam qitë jetën time që e dashuroj, që 7 vjeç. Albano, ti nuk je ka që lehtë. Që 7 në djeç. Që 7 vjeç. Që 7 vjeç, po sa vjeç e dashi? 27. Po qa bëre 20 vjeç, po që më dojë që 7 vjeç. Kësha ardhë, da kështë thë në i laf. Albano, hajde këtu se unë të dua. Ha, erda, ha. Po, se më donjë, erda që avashti, që shumë, si më dashi? Po më ke dhe në putjen time të parë. Putjen e parë tjetës? Dhe më sënë tje personi, prit, prit, tje personi që kanë putë për parë jetën time? Po, pra, po. Qa që ka dritë tje? Jo, jam Teta Vasilicia. Po, ku jemi pullon e të dy? Po, ja pra, i kja unë autobus nga Lada, ti vije. U shko më bujem neve të dy, dhe ti më puthe me dorë. Shiko, mos kam qenë, ka shumë mundësi si e bëra veprimin të pufjen me dorë, më thuaj qik. Ka kesh nga truar, buta dhe kje. Se unë kërin e autobusut e gjami, kam fiksim që kruaj qura dhe jetë këshu. Juli, kjo është dita më e shënuar jetës tënde. Fillo përgatitjet. Restorant Katrori Rrumbullakët? Po, do prenotoj për një dasën. Qa dasë kjo? 200 veta! Alo, 200 veta! Qa i ke këmua bedo? A marto është keqë në motra ty! Oh, ma ndo... Ma fute mikrofonin në styje para. E ke këtu. E dyta, dhe gjo mua këtu. Qa është këmë, dhe një kamerë fshetë më burse. Jo, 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 nuk është kamerë fshetë, unë kam edhe zitarë. Kam 20 vjetë që shkruaj zitarë. Ku janë kamerat, ku e dila e legend, dila e... Jo, jo, jo. Qa ke shkruaj dur zitarë? Ja. I dashur zitarë. He? Sot, ndërova si kur Albano mu martua me mua. Uj, qa ndre, he? Ishim kaq të lumtur, për ditë më thoshtë sa e bukur jam. Kishim vetëm 12 fëmijë. O me kibre me Albano apo me Dauda Albano, s'ka me të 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 të
Albano, të lutem, ti kur jetoje në Elad, për ty mua më dishte një ball. Po Albano do të më thoja se më ndishte Fendikoja. Bravo, nuk të morësh asnjë llaf tre fjalit të fundit. Alo? Po nejse. Nuk Alo? DJ Vasfiu? Do më thoni shokun tim. E, është nga Saranda. Po nele, alo? Po nele më thua. O vaj të mamë sot ka. O ti gocë, o Jul, më ndihmoj çik më çashë dhe Angelin der. Dëgjoj vaj. Fal, o vaj, si sekond. Do të markoj me ty. Kam veshur dhe vello. Po martosh më nuk bën dot fëmijë mua, se un kur janë gimnaz jam me bark jashtë me asar vezë, jam bërë shtet. Te bëj janë motora, kështu të dilin tanga tria çfarë jam këto. Jo, ka një se neve mund të birsoj një fëmijë. Ja, në pjesëme, pjesëme fëmijë, se çamun ato do marto. Juli, Albano ne ke shok të vetëm. Po zot do marto Albano. Po Albano, po Albano, jo, o vaj, fal. Çi të a mund të shtyheni pak ju lutem? Patjetër. Se këto gjëra janë shumë serioze ti. E. O, më falni një sekond, o ju. Do të kishim vaj, ma hiq ma zhduk. Pa. Se për kështë që ka gjo, ma ka dhe jërë lale që... Ush ma jërë? Ajo, më përqafon edhe, më erdi një këshu. Po si mund maj femra jërë, ma debil më të vishë. O vajz, një gjo. Juli! Juli! Vajza! Po përdorni mi diloend, diloend! Lani s'qetnat me sot buke! Ose... Ma, kishema, mos, o ju! Kam gjithë një të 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 Help! Help! Help, mos, jo! O ju! O ju! O ju! A mi qo! O bina me, i qëtë të ura! Po qëtë të ura! E, ata ma ju në? Me, bëjsh të duat, ja, i, ka ma! Shite!